është një intervenim i vështirë, megjithatë mjekët ia dolën ta kryejnë për herë të parë në QKK. Kirurgët e klinikës maksilofaciale në bashkëpunim me ata të anesteziologjisë dhe kolegët nga Turqia arritën ta largojnë tumorin nga pacientin 28 vjeçar pas operacionit 13 orësh. Është realizuar një intervenim kirurgjik mjaft kompleks që kanë nënkuptuar një intervenim kirurgjik heqjen e tumorit në nofullën e poshtme, një tumor mjaft të madh në nofullën e poshtme, ku pas heqjes së tij pacienti ka mbetur pa nofullën e poshtme. E kemi bërë rekonstruksionin me kocka, muskuj dhe lëkur nga pjesa e këmbës. Ty marrë dhe ty ngjit end të gjakut nga këmba me end të gjakut në qafë. Ulluri i cili mori pjesë në operacion tregon se pacienti tashmë është jashtë rrezikut për jetë. Pacienti është në klinikën tonë, është rikthy funksioni, funksionet vitale, frymarrja, gëlltitja, të folurit. Dhe pacienti i gëzon një shëndet të plot. Është normalisht që tash është në rikoperim e sipër, po na jemi të kënaqur me rezultatin. E falenderuas për stafin mjekësor, janë familjarët të 28 vjeçarit. O konë shumë gjendje të rrezikshëm për jetë, po faleminderit i kërkoj gjithë mjekëve, kanë pasë angazhime shumë, për këta edhe këj kanë ndryshu, ka bon ma mirë. Katër mjek janë duke u trajnuar jashtë vendit që intervenimet e tilla t'i kryejnë të pavarur.